I thet normaliteti? Normalitet. Fjala normalitet është fjale madhe në fakt, dhe që të thua që jemi këthyre në normalitet, duhet kesh për balë, përfaqësus normal. Dhe më thënë, dhe përfaqësusit që ne kemi aty të mazhorancës, jo se nuk janë normal si individë, të mirë kuptohemi, po nuk janë në normalitet vetë për arsye se ata nuk veprojnë dot me duke pasu si busull ligjin dhe kushtetutën, por urdhrat që duhet marrin. Dhe ka momente që ata nuk dinë se çfarë vendimi duhet marrin, nuk dinë se si duhet votojnë, dhe jo pa qëllim në një mbledhje më parë, çuditshëm, pa ndonjë punë të madhe të lodhshme, kërkuan me njëherë 5 minuta pushim pa u kuptuar, pra të komunikonin jashtë dhe më në fund nuk u futën fare në mbledhje. Pra duket që dhe vetë shefat e tyre janë të pa orientuar se si duhet sillen në këtë komision dhe urdhrot u japin nga momenti në moment. Parë në këtë këndvështrimun mendoj se është një komision që mazhoranca i shtrëmbur, që është në kryet herës të gjitha komisioneve, ngritjen e komisioneve jetimore parlamentare. Kjo është arsyeja që blokoi parlamenti për 5-6 muaj.